Instituti Statistikave ka publikuar indeksin e harmonizuar të çmimeve të konsumit për muajin janar të vitit 2023, që mat rritjen e çmimeve sipas metodës Eurostat. Ky tregues fiksohet në 7.1%, ndërkohë që sipas metodës Instat për muajin janar fiksohet në 7.2%. Krahasuar me muajin paraardhës, pra muajin dhjetor të vitit që lam pas, çmimet duket se kanë pasur një rënje të lehtë me 0.4%. Rritja më e madhe e çmimeve prej 11.8% vëret në grupin ushqime dhe pije alkolike, pasuar nga grupet transporti me 6.9%, mobilim pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 6.7%, veshje dhe këpuz me 5.3%, pije alkolike dhe duhan me 4.7%, hotele, kafene dhe restorante me 4.6% dhe mallra e shërbime të ndryshme me 4.1%. Me rritje paraqiten edhe grupet qirau, lëndjekse dhe energji me 3.4%, shërbimi arsimor me 3.1%, shëndeti dhe argëtim e kultur me 2.2% secili dhe komunikimi me 1.1%. Në muajin janar të vitit 2023, ndryshimi mujor i matur nga indeksi harmonizuar i çmimeve të konsumit është 1.1%. Ky ndryshim është ndikuar kryesisht nga rritja e çmimeve të grupit ushqime dhe pije jo alkolike me 2.8%, pasuar nga grupet argëtim dhe kultur me 0.7%, mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 0.4%, transporti, hotele, kafene dhe restorante, e mallra dhe shërbime të ndryshme me 0.3% secili. Me rritje po ashtu paraqiten pije alkolike dhe duhan, veshje dhe këpucë, qirau dhe lëndjekse me 0.2% secili, si dhe shërbimi arsimor me 0.1%. Nga ana tjetër, çmimet e grupit shëndeti u ulën me 0.2%. Krahasuar me vendet e tjera të Evropës, ndërkohë norma vjetore e rritjes së çmimeve në vendin ton prej 7.1% në janar rezulton të jetë gjashta me ulët mes vendeve të BE-s dhe nën mesatare në Bashkimin Evropian, e cila fiksohet pranë 10%. Turqia raportohet si vendi me rritjen më të lartë të çmimeve në Europë me 57.7% në janar, pasuar nga Hungaria dhe Letonia me 26.2% dhe 21.4%. Nga krau i kundërt i tabelës gjendet Zvicra për të distatën herë me një normë të inflacionit të harmonizuar pranë rreth 3.2% sinjalizojnë shifrat zyrtare. Luksemburgu, Spanja, Kipro, Malta dhe Franca po ashtu janë mes vendeve me rritjen më të ulët të çmimeve. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria mbetet e fundit me çmimet më të ulta, ndërkohë që Maqedonia e Veriut kryeson me 16%, pasuar nga Serbia me 15.2% dhe Mali me 14.8%.